Îți permite mătura pas în cer veșniat să-i cumnești. A thua është ëndër që ditët, java, muaj dhe vitit të kalojnë atë shpejt. Apo është vërtet realitet? Thonë se jeta është e vetmja dram që nuk reprizohet kur. Andaj edhe vitet që i kaluam së bashku nuk do t'i përjetojmë më asnjëherë. Në qoftë se marrim një shishe e 2 litrëshe ujë dhe mbushim gotën, sigurisht gota mbushet shumë shpejt, pikrisht edhe vitet tona të shkollës së mesme, edhe ato ditet të cilat i kaluam duke mësuar dhe duke u kënaqur me organizimet që bënim si klas, kaluan sikur të mos ishin. Nuk do të mund që t'i rikthejmë, sepse kanë përfunduar, por do t'i rikujtojmë me një dashuri, ku do t'i themi vetes: ah, si kur të ishim tash në shkollë të mesme dhe t'i përjetojmë ditët shkollore. To janë ditë të kaluara dhe nuk kthehen më. Tash do fillon një kohë e re, një jetë për plot sfida, të cilave do t'i përballemi. Dhe çdo njëri prej nesh ja parashtrojmë vetvetes ca pyetje. Sa shpejt kaluan vitet, si kur të ishim një ditë? Sa shpejt erdhi koha dhe u ndan? E çfarë mbeti në kujtesën tonë nga ditët shkollore? Me të vërtet, to janë pyetje që na bëjnë të mendohemi shumë. Nuk qenë vetëm këto pyetje që ne i konkludojmë, por ka ca e ca të tjera. Edhe pse vitet po kalojnë bashkë me të edhe jeta, e cila po vazhdojnë të kaloj, të paktën nga këto vite ne mundohemi që sa të pak të mbes diçka në zemrat tonë. Kujtimi dhe respekti për shoqërinë, profesorët, klasën, shkollën dhe çdo gjë tjetër do i rikujtojmë me nostalgji, duke i siguruar përjetësisht. Lëm të mirë edhe suksese gjatë të rjetës, maturën të dashën. Çdo fillim e ka fundin e vet, ne beson të fundi po na pret. Sdo t'na bashkojmë shtatori, nësy nga shiet do të kësim. Son të ndahemi, njim shumë piklim. Katër vite shkuan, nuk kanë thim. Ja, po munona me shpre, sa jom t'u ndje. Që kjo natë shumë e shkurkja, po qëti kam. Lëm të mirë, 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 lëm të mirë. Lëm të mirë. Lëm të mirë.